Sot kemi ardhë në fshatin Ponesh të komunës së Gjilanit. Faktikisht jemi në kodrën e që quhet Dogoniva. Dogoniva për banorët e komunës së Gjilanit është përballë Çukës Poneshit. Po çka është karakteristikë e Dogonivës është në këtë vend ku jemi na, në ish-sistemin e Jugosllavisë. Kanë qenë të vendosura topat apo raket hedhësit që kanë shërby për me shpërnda rreth të cilat kanë pas breshër, për me rujt kulturat bujqësore. Në atë kohë, domethënë, e kanë pas një sistem që kjo është baza e betonit, ku ka qenë vendosur raket hedhësi. Një për tyne është edhe kjo tjetra, domethënë dy pas kanë qenë, dy baza, raketa hedhësit janë vendosur këtu, dhe prej këtu kanë bërë shpërndarjen. Me thonë shpërndarjen se faktikisht nuk kanë mujt me bërë shpërndarjen, po vetëm se rreth të cilat kanë pas breshër, moment që i kanë gjujt me raket, që o konë raketa Enkas, e veçantë, e dedikum veç për punën e rejve, në atë moment, atëhere Vrencina po rejt, nuk kanë lëshu breshër, por kanë lëshu shi. Këtu janë dy objektet vogla, me thonë depo, një për tyne për shembull, se tash sakt nuk po e di cila ka mujt me u konë, njona ka shërby si magazin depo, ku i kanë rujt raketat. Kurse tjetra ka qenë zyre, apo veni punës, ku ka qëndru operatori, i cili në atë kohë ka pas komunikim me Institutin Hidrometeorologjik Rajonal. Dhe me thonë, gjithçka ka qenë koordinume. Kur ka marrë urdhna për institutit, atëre ka fillu me gjujt raketat për me shpërnda breshërin. Vlen me theksu edhe një karakteristik tjetër, se lartësia mbi detare në këtë kodër është dikun 650 metra. Është pikë strategjike prej kësaj kodre duket kalaja e Novë Bërdës apo Artanës. Me sytë lirën apo e shohmi, po kamera nuk arrin me pa, edhe parkun e Kitkës në Kamenicë, ata fluturakët që prodhojnë rrymë. Këtu mbas meje është qyteti Gjilanit, ku shihet me sy faktikisht edhe qyteti Vitis. Mirë po e shohmi edhe kodrën e Lybotenit. Edhe diçka t'ju tregoj. Në luftën e fundit, më thonë vitet 99, në betejën e Zhegocit, që njihet për ofenziven e ushtrisë sërbe kundrejt popullatës civile dhe ushtrisë shqiptare të Kosovës, në këtë vend, prej këtij vendi duket edhe Zhegoci i epërm, ku ka pas edhe ushtarët të ushtrisë shqiptare të Kosovës, po këtë kodër ushtria sërbe e ka përdor për me i vendos snajperistat. Me kaq po e përfundojmë këtë storje e juve. Nëse ju pëlqejnë storjet e tona, mos ngurroni, mos hezitoni, na bëni like, subscribe, e shihemi me storjet e tjera.